Përshëndetje. Sot do t'ju tregoj një recetë të tushive me perime të ndryshme. Përbërësit që na duhen janë: lule lakër, tomate gjelbërta, të janë tomate që i kom këput prej kopshtit tim, karota, tranguj, biberdzi kokër, sheqer, kryp, vaj lule djeli, u fullt bardh 10% dhe ma vonë do të na duhet uj i vluar. Për tushi, na duhen edhe ent. Unë do të përdori ent të qelqit, të cilat duhet me i sterilizu. Unë i sterilizoj në fur. Ndezim furën në maksimum edhe presim mund zepakës. Tash 5 minuta kanë kalu, endë janë sterilizu, janë në fur. Kini kujdes, janë shumë të nxeta. Tash e vlojmë ujin që na duhet për të shi. Ndezim gjarmin edhe le të presim deri sa të vlojmë. Tash i coptojmë perimet. Tash i përzim krejt bashk. Tash i palojmë tegull apo kavanozë dhe i shtojmë biber zi kokër të i mush.
kesh uj kavlu, e nalim zjarmin dhe e marim ujin këtu më afër. Tash, kjo e një ka gjys litre, edhe e marim gjys litre uj, dval. Edhe këtu, ja qesim, në gjys liter, 3 luk kryp. Një lug sheqer, do thot lug e ushqimit. 4 lug ufull. 4 lug vaj. Përzim, që mu shkri krypa dhe sheqeri. Dhe me këtë lang, i mushim teglat deri sa të mushën plot. Ja fillojmë me këtë. Të shë përgatisim prap. Prap. Tash sa gjeta i shelim me kapak. Tash sa janë nxehta, i rrotullojmë 180 shkallë edhe i lejmë në kokë kështu që të finalizohet procesi i vakumimit. Kështu i lejmë deri sa të ftohen. Tash janë ftohë edhe janë të gatshme me i qitë aty ku doni mi mbajtë, mirë kështë e qenë mi mbajtë në temperaturë të freskët edhe të errët. Në momentin që e hapni, për me shërby, e mbani në frigorifer. Kjo ishte një lloj tushis me perime të ndryshme. Faleminderit shumë për vëmendje, miropafshim në videon e ardhshme.